Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim dhe mirë se erdhët në Vlogmas. Parë në fakt që realizoj një vlogmas normal, sepse nuk është e kam shumë gjatë me kanalin. Në vitin e kaluar nuk bëra, sepse isha në fillim, sa po kisha nisur me YouTube-in. Por këtë vit vendosa të bëj. Nuk do bëj për ditë, mendoj se nuk do bëj për ditë. Shpresoj që të bëj, por jam e bindur që jo, të pak të një ditë po një ditë jo, do keni vlogmas. Kjo është e sigurt. Dhe nuk është se do bëj çdo ditë, se çfarë bëj çdo ditë, por do të trajtoj tema të ndryshme, apo do t'ju tregoj, do t'ju bëj hole, do t'ju bëj ndonjë gjë nga përditshmëria, do bëj biskota, do ju tregoj disa gjëra për etj. Do jenë në përgjithësi të gjitha. Ajo që ndoja të tregoja sot ishte gjëra që blem, sepse sot do të vendosim temën dhe do të bëjmë edhe intron e vlogmasit. Shpresoj që të dalë bukur, më vonë të rregullohem edhe do bëhemi të gjithë. Edhe thashë të tregoja këto gjërat meqense ishim. Ne ishim te Kik, blem disa gjëra të vogla, blem disa gjëra për veten ton, më thën butalliqe, jo çorape, jo makina për Calvin, jo bleu i vit xhinse për vete, blem për Octavian një kostum etj etj. Blem disa gjëra të vogla dhe blem edhe gjërat që do të zbukurojmë. Unë e kam shumicën sepse edhe vjet kam bler, edhe i kam, edhe nuk është se i kam hedhur poshtë apo janë prishur, por doja të bleja disa të reja për më shumë atmosferë. Gjithë faturat tek ishim te Kik për t'i bler sepse këtë kishim afër dhe nuk donim që t'i blinim online. E gjithë faturat ka kushtuar 122 euro, për parë në si kjo. Por gjithsesi, duke sikur janë lirë gjërat, këtu thua hëse 2 euro, hëse 1 euro, hëse 3 euro, dhe kur shkon fatura në fund tromaksesh. Po e nis nga këto, të parat, këto janë për karige, nuk ka marrë edhe vjet, ju i keni parë, por thashë të blia të reja, se nuk e di fare se ku i kam ato dhe kështu që pa i patur, pa i ditur që i kam, nuk mund të jem e sigur që i kam. Kështu që bleva këto, po i hapë të nuk jam hapa koma, ka dy co brënda me përmasa 50 në 60 gram. Dhe janë, këto janë perfekt për karriget e mi. Që do, mami? Kinkas. Ai, Elvis Presley. Kut, kinkas. Nejse, Calvin ka kërkesa dhe t'ishtë të mbarojnë kut. Këto i kam bërë për tavolinën, bleva 2 gri edhe 2 të kuqe, sepse nuk doja da bëja komplet të kuqe, dhe t'u bëj kështu një me një, dhe janë shumë të mira për të vendosur pjatën për festa, apo unë du t'i mbaj dhe në përdiqë mëri pas i mbarojnë festa, që ose rezistojnë. Ka marrë këtë që do t'a varin, kjo është varse, mund t'i vendosësh këtu gjërat të ndryshme që ti do të duash, por unë nuk e di se ku do t'a varin këtu në përshpi që duket pak bukur, edhe më pëlqeu shumë, shumë simpatike, o, kështu se kësha, këtër nga vetja, Nardi. Iku dhe kjo, mora këto peceta që janë me njëri unë prej dëbore, me pinguina dhe gjëra kështu, sepse do bëj një ditë biskota me Calvin, edhe do t'i përdorim dhe këto, dhe gjithashtu do t'i përdorim gjatë kohës. Ka marrë këto, se si që thash, do bëjmë biskota, edhe do t'i bëjmë me këto format. Unë kam shumë format, unë shpi, po këto më pëlqyen shumë, sepse ishin thjesht me motive festash. Kjo ishte shumë e lirë, 1 euro ishte, edhe kjo 1 euro. Pastaj mora këtë me Calvin. Kemi marrë disa ngjyra të lezeshme që mund t'i frysh, edhe me ato do t'a ngjyrosim sepse me këto kolorat nesër mbaron kjo, por do t'a ngjyros bashkë me Calvin këtë sepse është shumë e bukur dhe do fusim ndonjë gjë për Calvin edhe për Octavian këtu brenda. Ishte shumë e bukur dhe prandaj e mora kështu dhe jo të gatshme, që dhe Calvin ta futa angazhoj pak. Mora këto 4 topat. Unë vendosa që këtë vit do t'i bëjmë ngjyra gri edhe me këto ngjyra si rose gold. Kjo më pëlqen shumë edhe mora këto 4 topat, sepse nuk është se kam një pemë shumë të madhe. Mora këto 4 topat edhe një kështu, edhe ti vendos. Një nga këto kushton dhe 1 euro. Edhe ka marrë këto, që janë si druri, për të vendosur gjëra sipër. Gjëra që do të vendos sipër unë janë këta qirind, janë shumë të bukur, janë kështu si metalizato, dhe do vendos një këtu edhe një tek tjetra dhe do t'i vë te kjo pjesa këtu. Por ju do ta shikoni se si do ta zbukuroj shtëpinë, sepse unë do ta zbukuroj bashkë me ju. Çfarë kam marrë tjetër? Kam marrë këto dhe këto po i nxjerr bashkë. Këto janë si disa si drita të vogla që ndizen këtu, edhe këto kam ndërmend që ti fus këtu një këtu edhe një këtu, pastaj dy tjera nuk e di se ku do t'i vendos. Edhe këto, duke qenë se te topat i kam marrë gri edhe me këtë ngjyrën si rose gold, kështu i kam marrë dhe këto, do t'i vendos këtu brenda, ngjyrë shumë bukur sepse kur ishim tek puna, kur kam qenë në punë, i praktikonim shumë atje këto për festa apo dhe në përditshmëri. Këto janë tullumbace, këto i kam marrë për diçka tjetër. Gjithsesi mora gri, nëse do t'i hapi Calvin, gjejnë bukur me ambientin.
Mora dy nga këta kapuçët, dy nga këta kapuçët për një për Octavin dhe një për Calvin. Unë nuk e unë e grisa për të hequr çmimin. Çdo gjë kështu e bëj unë nesër. Për çfarë se jam këtu? Po e vendos. Ai, nuk gjej keq. Nuk gjej keq. Po e mbaj deri në fund. Mora dy sikta, domethënë, një për Octavin, një për Calvin. Octavis do t'i ngushtojmë, dihet ajo punë. Kjo pastaj është pjata që do të vendosim ato biskotat që do bëjmë me Calvin, shumë e bukur me babagjysh. Kjo ishte diku tek 2 euro e gjys. Mora disa drita, un kam bler drita, ju i keni parë vjet shumë drita madje, por mora që t'jen si dihet. Kjo ka është 2 metra e gjatë dhe janë drita kështu LED, janë shumë të bukura nga ato të vogla kështu, që mua m'pëlqejnë shumë. Këto janë makinat e Calvinit. Oh, këto janë tregova. Tu brenda ka marrë këto tre ngjyrat, janë akrilik. Po, më pëlqejnë shumë këto sepse dua të bëj dy piktura, dhe meqense jam këtu po ja u tregoj edhe këto. Do të bëj dy piktura me janë shumë të mëdha, do t'i vendos atje sipër me atë stilin si boho. Edhe sigurisht do t'i bëj vetë. Dhe kështu, çfarë do të tregoj tjetër? Oh, kjo është e Calvinit. Mos ta shikoj. Tjetër morëm këtë drerin, është shumë i bukur, vendoset që ndronë kështu drejt, edhe më pëlqeu në fakt, sepse ishte kështu si stabil, edhe më pëlqeu dhe ngjyra që ishte gri. Kishte edhe disa të tjerë, po ishte ngjyrë druri. Mami t'lutem. Çfarë kam marrë tjetër? Një nga blerjet që më ka pëlqyer më shumë mua ka qenë kjo. Është shumë e bukur, është si vazo, është si bie, qeramik ndoshta. Mora edhe këtë që ti kombinoj bashkë. Këto janë drita, nëse duken që aty, janë kështu si deg të vogla me drita, edhe ndizet, sigurisht që hapen më shumë, por nuk e kam hap akoma sepse doja t'ia tregoja ju. Dhe do t'i vendos këtu dhe do t'i vendos afër pemës apo nuk e di në ndonjë cep tjetër këtu në shtëpi, por që më pëlqejnë, vërtet më pëlqejnë sepse Calvin është i dhe nuk i prek më këto, ndërsa Octavia, sa të bëhet Octavia për t'i prishur këto i kam hequr. Kështu, vazhdojmë prapë me topat. Mora këto topat, edhe këto janë shumë të lezetshëm, sigurisht ngjyrë gri, sepse më thashë do t'i bëj gjitha gri edhe rose gold. Ne pastaj mora edhe këto topat këtu të përzier. Mami. A mami. Mora këto topat të përzier, janë rose, janë kështu si rose gold, janë si gri, janë si gri me rose, do me thënë janë shumë të lezeqëm, këta më përqyën shumë. Ka marë, nuk e di se sa copë ka brenda kjo, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 copë. Dhe kanë këtu këtu që ja vendos vetë, kjo më bezdis pak fakt se kush meret me këto me të lidhë, po hajtë mo! Edhe një posi ajo me 18 copë, në qëse nuk gaboj, dhe këto janë vetëm gri, gri kështu me cica dhe gri të thjesht. Tjetër që ka marrë dhe këtë, ju e diri që unë i paketoj dhuratat vetë këtu, si gjithë njerëzit, i paketoj dhuratat vetë shtëpi, dhe mora këtë ngjyrën gri, sepse më pëlqeu dhe harrova që të merja edhe një që ishte si roz apo roz gold. Tani do bëhemi gati, që të vishemi gjithë siç u thash, do bëjmë dhe që të bëjmë intro në kanalit për periudhën e festave dhe për vlogmasin. Dhe më pas do të rregullojmë temën, do ta vendosim të gjithë bashkë. Oh, ja, jam shumë emocionuar në fakt me të drejtë, sepse dhjetori është muaji im i preferuar dhe me zi po pres vë pemën edhe mos ta heq më, deri sa të më mërzitet aty. Kështu, shihemi për pak. Ne supozoj që ta bënim këtë pjesën më parë, po nga zuri darka, me dy fëmijë dhe jemi djersit se kemi veshë dhe këto dhe kemi bërë 100 lëvizje. Nuk blem gjërat e reja në fakt për të veshur, do blem diçka tek pat-pati, po si përfundim nuk e morëm, sepse unë e kisha bluzën, Ivi e kishte bluzën, Octavia kishte një body të kuq, dhe Calvinit i blem një bluzë tjetër sepse nuk i bënte asnjë nga ato që kishte. Dhe kështu që do ta nisim. Kjo kamera ime vazhdon të bjerë këtej. Ktu kam vënë këtë me sikur po digjet zjarri për relax. Ktu do ndërtohet pema, ktu jam unë. Dhe kështu do fillojmë. Okej, nuk e pak e shëndosh, por është bluza e gjerë. Nëse do fillojmë fillimisht me pemën, do ndërtojmë pemën dhe pastaj do vendosim gjitha ato që kemi bler të gjithë bashk. Edhe këtu kam Ivin. Hajde na përshëndet pak. Përshëndetje. Sa i bukur që është bërë me këtë të kuqe. Më shkon shumë. Më shkon shumë. Dhe më shkon me të kuqe. Është dhe vetë një gjerë kuqe që ka dhe ka vesh për mua. E në kje që qisë me mami, njeta ime. Edhe o këtë e këtu, që ka këtë bushore sepse ka vetë më jarë. Dhe Calvin. Mami, hajde pak fërë, halo. Hajde këtu, mama. Calvin, hajde, mama. Okej, Calvin do vi kur ti shkrepen. Gjithë e sine do vazhdojmë nga puna me pëmën edhe ju do të shihni në vazhdim. Mua!
Sigur îmi și conește. Hai să-i bucur ce e. Kam dhe këto që kam pas nga vijet në fakt, i kapa flokët e ndryshe nuk mund të rindot. Qofte e mbani mend këtë si tip tapetit të bardh, se i kam akoma ato nga vijet dhe ju thash që do t'i përdor. Gjëja që unë rrej më shumë është hap këto gjethet e pemës, të pishat e kam shumë po shumë bezdi. Nuk kam lënë shumë zbukurime nga vijet, në fakt nuk është se po i gjeja, nuk e ti fare se ku janë. Gjysma u prishën, gjysma t'i kam hedhë në tokë, jam vetëm disa që ndoshta nuk i qoj, sepse mua nuk po pëlqen ta egzagjeroj shumë temën me të drejtën. Kemi drita, që ose i mbani mend nga vjet që i kemi vlerë nga këto të mira. Kjo është pjesa e parë që vendoset këtu poshtë. Hajde na i tregoj çik bluzën këtu. Hajde na i tregoj pak bluzën. Wow, tregoje pak këtu? Wow, është e bukur? Të pëlqen? Calvin do që unë të marrë një ofertë. Ai mumi. Sepse mendon se Ivi do të rrihet me Calvin. Okej, ja do lëri babi aty do ta bëjmë bashkë. Ku ke dëshu që në bëjmë? Jingle bell, jingle bell. Që është ke mami, ta në ndau? Që është për jetë? Më shumë se kaq do t'i hap në ditët në vazhdim, sepse nuk është se kam edhe shumë nerva me thënë të drejtën, edhe po bëhet pak vakë këtu brenda. Po vendos të para dritat, vjet i harrova dhe i vendosa në fund, por sigurisht që duhet vendosur që në fillim, që mos kesh pastaj probleme që të qëndrojnë sipër gjërave. Ua, sa i bukur! Shiko pak sipër, shiko pak. Çfarë ka ndodhur? Oh. Oh. Jam për flokët. Nuk e donte. Është rritur djali, nuk i do më këto gjërat. E kam fikë të dritën këtu sepse të ndryqon të shumë fytyrën, e që është këtu cipër dhe të bje në fytyrë nuk gjatë e bukur fare, por vësër më të ndezim në një moment. Okej, këto janë shumë të mira, të dritat. Si unë sa herë të kem kohë do t'i kaloj një dorë kësaj femës. Se sot më duhet ta bëj pak shpejt, se është ora 4-5 pas ditës. Fëmijët janë të lodhur. Tuska! Kalbinari vendosi me mamin topat. Nuk po e vendos fare këta topat e vjetër, do vendos direkt topat e rinj. Të bështë të ujta? Në që në babi. Të zimë që i të një cilë. E si një! Mil. Ta kur a nene? Ujta! Vrëmë ujta! Kështë kaputi improvizor. Bravo, meri topat e tjerë, vendosi topat e tjerë. Mama. 10 minutën? 10 minutën. Bravo, ba, sa bugur që po i vendosë, Calvin. Puqe qik mamin të, puqe qik mamin? Puqe qik mamin, hajt puqe qik mamin të. Ti marin. Mi. Hajte. Hajte.
Po, këndon këngën e vitit të ri e Krishtinjeve. Po, të iku me mami. Kisha të ajtë. Ta. Happy mama. Janë këto që janë gold nga vjetë, po këto nuk do t'i bë. Qa kja ty? Qa ka kalmi? Aja. Mami, këtë se të të rëzosh? Unë s'po e gjithë se ku është pylli. Pylli, ja, këta. Pur. E mora zirë. Ok, pylli, është do këtë e bja. Este të happy. Este të. E bere? Hape mami. Qa është kjo? Lo? Loli, mire Loli. Gjithi këto që i kësha harruar unë atje, normale që dhe të hante. Edhe mund të hajta një jemi në festa, lejohet qëto gjë. Pse ho që këtomi mami? I prishe flokët. Qiko? Qiko i qika ti se i bukurje? Pra të të paketoj i qa për të bukurin, se vërtetat nuk do t'i lo aty, se pëse i hap kalvin. Advent kalendërimi. Me zdi po pres të hap, kjo këtu ishte. Edhe janë këto fionë zvancish luksus moment për zi. Do më të 24 moment e luksi për atë në vlerën mbi 350 euro, sepse janë vërtet shumë të mira. Se ka produktet firmës Yves Saint Laurent, Armani, Lancome, Biotherm, Valentino, Mugler dhe Kiehl's. Edhe me zi po pres në fakt, sepse doja shumë që të merja këtë, edhe jo një tjetër, sepse doja që këto produkte, pasi të përfundoj, ti i përdorë të gjitha. Tani unë e di se çfarë ka këto, mos bëhemi kështu të gënjejmë kot, se janë nga pjesa e pasme duke të gjitha, po ju nuk e dini, kështu që edhe për ju do jetë më shumë surprizë. Renditje nuk e di normale, sepse nuk e kam fiksuar, por e di se çfarë produkte shka brënda. Nuk e kam parë më që kur e kam marë, por me zi po pres se ti hap. Kjo është data 1, dhe hapim bashk. Kjo është drita zbje shumë mirë këtu. Okej, hapim produktin e parë. Është për trupin, besoj se është për trupin, se nuk e kam parë akoma. Nga Biotherm. Më thonë kjo është tip body lotion. Edhe
Besoj se do jetë super. Dhe zi po pres ta përdor. Kjo ka masën normale të produktit. Dhe me zi po pres se ti hap të gjitha. Me zi po pres. Dhe ja ku erdhëm në fund të këti vlogmasi. Në vlogmasin e parë me thënë të drejten, Calvin këtu në sfond që halë pirse, Oktivia që filloj të qaj. Do me thënë kështu janë vlogjet në një shtëpi me dy fëmijë. Edhe është e pa mundur fakt. Unë kësha menduar gjëra të tjera për të organizuar këtë video të parë, por gjithsesi kështu siç doli, doli. Sepse në fund fundit kështu është për dishmëria jonë. Shpresoj shumë që kjo video të ketë pëlqyer. Faleminderit që më ndoqët dhe keni shumë video të tjera në vazhdim, vlogmas të tjerë. Deri atëherë ne do të shihemi. Deri atëherë ne do të shihemi prapë nesër ose pasnesër. Kështu unë ju falenderoj edhe një herë, ju dua shumë, kalofshi festa të gëzuar dhe muaj të gëzuar. Ju përqafoj.